Vej, po vej, janë të në asgjësu robt në motë. Ja. Ne pleqve nuk i duhemi më atij. Mori votat ai. Thot, shkojnë te çum dita. Frt. Po si e po si. Jo, xhaxha ke gabim, ai ka xhan pleqt se ata e mbajnë pushtet. Të rinj po, të rinj po i shpërndan ai. Po të rinj ti përzuni ai, po të pak një kalon gjallë, ne po na vdes fare ai ti. Ky po bën pleqocid ti. Si pleqocid? Pleqocid, kjo qeveri po bën pleqocid. A është genocidi? Ha? Ky po vret pleqt është pleqocid. Aha. Po si vret në modër ti. Qeveria po na myt, po na sakato, po na asgjësor. Po se s'ka punë tjetër, ai po të merret me sur atentat. Po i kërë drejt. Ti je ignorant ti. Po e, po ça ça po ju bën Po pra, tamam, ta Po, po se ke për salmonellën. Ah, fiks, Ja, po. ja. Për ilaçet, ilaçet e skaduara. Po, Ja, ja. fiks. Po ti, dhe me ato po kam një gjë tjetër unë. Ça? valla? I dha ky pensionistët, ur do fol. Ha? Fol, fol. Se qa do thoja pa harrova. E, mirë. Le, le, s'ka gjë, le, Po të thoshe arti veis. Ky i dha pensionistët e ka 50.000 lekë vjetra, Po. sa mu marr votën. Po. Si. Tash i nuk i duhen amane këtij. Po ça Qa boni ky? Aha. Tha, a boni e falës të dashtum pleq. Po mirë, shumë mirë, ajo po, po, gjë pra. gjë e mirë. o. Tamam. Gjë e mirë o kjo. Po. Po shkojmë na pleq, rrim 3 ditë në radhë me marrë abonem pikë diellit deri ti. Tre ditë tre ditë, Ja, se ra. demokrat, kurse unë e marr për gjysore. Po ti je komunist pra ne, se se je tënë ve i lloj. O, më Edhe- fal, jo, më fal, më fal, prandaj është hapur, janë hapur shumë në këto agjenci funerale ku shpërndahen këto. Sikur më lexove Apo menin, netër. atë sa do të Jo, thosha. ma ja, sot tjetër rast. Ku janë hap agjencitë funerale? Në për pikat e abonjeve, në Pa, për pa. spitale e në për posta kur Fix. marrin Fix. pensionin. Pensionin. Ora më ka bërë përshtypje seriozisht. Po pse rast si duket ti kjo ti? Se të pas ka bë përshtypje. Ku ta hapi më? Ke liqeni ta hapi. Ku ta hapi? Ke qenë në tektare. Jo. Ku ta hapi atë? Po Po mirë. tashi, po Po pra. nuk është rastie, edhe që mbijetojnë nga 3 ditë qi. Aha, që marrin abonen? Po, Po. ky i këput se rrin ka i ora ata tu prit autobusin, ti se kanë marrë abone, do Ah, dalin. Do e përdorin. Po ti, po prandaj ka dhënë pa lekë ti që dalin edhe të këprëm. Jo, Kush mbijeton nga një orë, nga ajo një orë që pret aty në diell? Aha. Këputin brenda në autobus. Pse? As komisioner, as penxhere mu hap, Ah, era fiks. djersës të myt, në kamë rrim se nuk Ja, ta mirë nuk ta ka. runje, nuk ta çon njeri venin aty. Lash deri tash, po mos rrej, ke kondicionerët, i ke të gjithë me kondicionere janë. O, Fryj ajo budall. atje. O, është ventilator e bën rrek rrek kote ti. Pa nuk afrin ajo, afrin. Lesh fryn, as i Jo, qi. jo. Se Jo. hapet baxhaja lart. Pas. Je një ditë tash. Po le ti ke me taksi e valla, çka ky që? Ah, me taksi po e kanë ngrit çmimin e taksisë. Se nuk e uli çmimin e taksisë. Pse na dha abone për autobusin aty? Ule çmimin e taksisë, ata me korrent janë sa Po pra, ato nuk kanë kosto fare. Po ha pra ma. Po pra. Se nuk bën këtë. Por dhe fol. Mirë e ka. Here pse se bëri këtë? Po nuk i do trapi, e, pse se bëni? A pra se do me na vra, do me na dek. Po si, po i ke në kom, e dil në kom, hik në kom. Po të vi dilli ere, se s'ka as hije, Po. as pem, as i shatërvan ku mu fresku, as i gjore s'ka. Si s'ka Jo shatërvan? qeveria jote është komunisti ka bë gjitha këto. Ke lokale mërë sa dush që kanë ato freskuset me stërkala ujti. Po ato e çoj stërkolin më në lokal, jo më rrugë ku kaloj unë. Po futur në lokal ti, pas sikur shef në një fresko unë e hik. Ah, ashtu, ha? Ja, ja, ka me të të futme, drejtë. se kështu e mësu. Jo, Po, po pra, kështu mund lloj të qeveria merret këta me të futme. Po më duket se ke shumë të drejtë o xhaxh, me të gjitha këto gjëra. pse, kot po janë të jo, thonë, se kot po po të, zihen të- jo realisht se po të donte të ndihmonte, sillte abonin Po, te shtëpia, si Po, silsioni. tamam, fiks. Po kishin abonen ke shtëpia. Po, Boshin autobus me kondicionera. po, fix. Boshin lulishte. Po. Shatërvona. Po. Kushte ku të lozim në domino. Ku o pilli Erion Velis, ku o? Po e futët pra në burg. Na e futim në burg, E ha? si të lënë jashtë do bote Erion Velia, do bote. Me Aha. pe, me pyje, do Do mbill bën. te kulla që të bote hije aty. Po, sa ti mbaronte mandati Një tre. gjë, Pa. një gjë Ervis, një gjë këtu. E para punë nuk e kena fut në burg, po e kam fut ta. Jo, ka fut vetë ai se ka unë E gërdarza. dyta punë, ku mos mu fut në burg, ti 1 milion euro vetëm brekës të E, tjera. e, jo, xhaxh, E, prit, e, prit e, një, se po nuk foli gjykata është i pafajshëm tani, është s'ka- muhabet tjetër ky tani. Kur s'ka mos ka- argument, Ja, këto kos. se lali i dhimbset. Pse se vetut Ferdinand Xhaferin ju të rregullonte cilësinë e diellit, ato ishin freskollek. E po se s'kishte kishte harru pultin në diellit ai. Pa, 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 E, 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 Ka mor, e, çfarë do i e, thotë diellit, do i fulte në Do pyet. i rregullonte cilësinë. Pa. Se e dite ai që do vite ke ngrohja globale. Ah, sa vite Po të para. kishin të paktën në një billë të freskohesh. Po hajë pra, në i lulishta, në i pema. Jo, jo, vetëm pill. E mirë, Jo, dakor. kohën i Jo, kohën. Dhe ndif më mballë dirë tje, inshallah.